Prezantimi projekteve për ndërtimin e zonave të shkatruara nga tërmeti ka nisur në Thuman. Ministra e Kulturës bëri me dije se do të ndërtohen 7981 banesa kolektive dhe 806 banesa individuale në këtë zonë. Do të jenë pjesë e projektit të madh dhe do të jenë të ndara në tre tipologji. Tipologjia 1+1, pra një dhomë gjumi dhe dhomë dite, që do të jetë në 60 metra kantor për familjet nga 1 deri në 2 anëtar, dhe banesa 2+1, banesa 78.2 metra katror për familjet nga 3 deri në 4 anëtar. Banesa 3+1 është banesa 93.8 metra katror dhe është për familjet mbi 4 anëtar. Shtëpi do të ndërtohen pra njëra tjetrës në mënyrë që gjithë komunitetit të jetë mbledhur në të njëjtën zonë. Ashtu si ministri i ekonomisë Ametaj edhe kryeministri nënvizoi faktin se në asnjë shtet tjetër shtëpit nuk jepen totalisht falas për banorët e dëmtuar, duke u krahasuar edhe me shtetin fqinj Italinë. Ju do t'i merrni këto shtëpi siç e dëgjoni me vëmendje këtë. Siç nuk i merr askush në Itali për shembull, mbas tërmetit kur i ndërtohen shtëpit, shteti t'jep një pjesë dhurat, një pjesë thotë ke kredi, kredit but, po kredi është ajo, fillo paguje. Jo, ju do të merrni çelësin bashkë me hipotekën e trualit tjetër. Në këtë takim me banorët e Thumanës pati edhe një moment shkëmbimi batutash mes kryeministrit dhe një prej qytetarëve që ndodhen në sallë, i cili i konsideroi servilizëm duartrokitjet për kryetarin e bashkisë. Tashim mos e duartrokisni këtë më shumë se këto që na kanë ardhur nga çka ke? Jeni pak servila. Jeni pak servila, jo, kjo nuk është punë, jo, nuk është punë servilizmi. Jo, nuk është punë servilizmi, ti ndoshta e thukët për tjerët, se vetë duket vetja siguria shumë demokratë.